Presidenti Ilir Meta i tha po dekretimit e Edi Ramës si ministër i jashtëm. Në limitet e afateve kushtetuese, kandidatura e kryeministrit i u dërgua kreut të shtetit, pas refuzimit që ky fundit i bëri propozimit të Ramës për emrin e Gent Cakaj. Presidenti i Republikës Ilir Meta përpasoi votoi dhe dekretin për shkarkimin e Ditmir Bushatit. Në njoftimin e presidencës qarohen edhe argumentet për këtë vendim. Emërimi i kryeministrit edhe në detyrën e ministrit është një rast i veçantë që nuk parashikohet dhe as ndalohet nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Në shqyrtimin e këtij propozimi, presidenti i Republikës në cilësinë e kreut të shtetit ka mbajtur në konsideratë edhe rëndësinë e evitimit të çdo mundësie për krijimin e një krize institucionale e cila do të dëmtonte pozitën e Republikës së Shqipërisë në marrëdhëniet ndërkombëtare. Dy dekretet e presidentit do të kalojnë për votim dhe në kuvent. Rama vendosi të jetë ministër jashtëm dhe gjeti këtë variant si zgjidhje të përkohshme. Ai ka deklaruar se do të mbaj edhe postin e ministrit, derisa të ngrihet gjykata e re kushtetuese, që do të zgjidhë ngërçin mes kryeministrisë dhe presidencës.